Cilësia e dobët e materialeve, shkelja e standardeve dhe ndërtimet ose shtesat paleje janë zyrtarisht shkaku që u mori jetën 23 banorve të Durrësit në 7 objekte të shëmbura pas tërmetit të 26 nëntorit. Në 7 objekte në të cilat pati viktima rezultoi se ato ndërtime kishin probleme jo vetëm në cilësinë e materialeve të ndërtimit, hekurit dhe betonit, por edhe në drejtim të zbatimit të rregullave, të normave dhe standardeve në fushën e ndërtimeve, si dhe për shkak të kryes të ndërtimeve dhe shtesave pa lejen e organeve kompetente. 6 ditë para përvjetorit të parë të fatkeqësisë natyrore, prokuroria e Durrësit ka çuar për gjykim dosjen ku ngre akuzë ndaj 16 personave, kryesisht ish-zyrtarë të institucioneve vendore dhe ndërtues. Akuzohen për kryerjen e veprave penale të shpërdorimit të detyrës parashikuar nga neni 248 i kodit penal, vrasjes nga pakujdesia parashikuar nga neni 85 i kodit penal. Ramiz Shehu do gjykohet në cilësinë e projektuesit dhe zbatuesit të punimeve të ndërtimit pa leje të banesës së familjes Lala, ku humbën jetën 8 persona. Abdullah Osmani, pronari Hotel Tropical, ku humbën jetën 2 vëllezërit, Shemsedin Abazi dhe Isa Abazi, ka rezultuar se ka kryer ndërtimin e objektit 5 katësh, Papa Fingo, pa respektuar rregullat dhe normat ligjore në fushën e ndërtimit. Rushdi Gjeka, pronari Hotel Miramare, ku humbën jetën Sotira Qimisha dhe Viola Brushka, e kishtë ndërtuar objektin paleje në vitin 1998, ndërsa objekti është legalizuar në vitin 2019. Si pas hetimit, akti teknik ishte firmosur nga një person që kishtë ndëruar jetë 5 vite para se të kryej legalizimi i këti objekti. Dëshira Qato lidhet me Hotel Villa Palma, ku humbën jetën vjeri i saj, Sadik Qato. Ajo akuzohet se ka kryer ndërtimin e objektit 8+1 kate, pa respektuar rregullat dhe normat ligjore në fushën e ndërtimit, përsa i përket studimit, projektimit, mbikëqyrjes dhe koalidimit të objektit ndërtimor. 10 persona kryesisht ish-zyrtarë të Aluiznit në Durrës akuzohen për shpërdorim detyre dhe një person për ndërtim pa leje. Është konstatuar se themelet e ndërtesave kanë qenë të mbështetura në tabane me formacione gjeologjike me karakteristika fiziko-mekanike mjaft të dobta dhe me prezencë të lartë të ujrave në toksor. Prokuroria e Durrësit ka vendosur të kërkoj pushim hetimi, por ish-drejtorin e kavëleshencës, ku humbi jetën Bajram Hadermetaj, dhe ndaj Defrim Celamit, ku të dy dyshoheshin për shpërdorim detyre. Personat e akuzuar për pasojat e tërmetit në Durrës janë të gjithë në gjendje të lirë, ku tre prej tyre nuk janë vënë asnjëherë në pranga.